Loqkë, shpirt, ajo është që të ta këna shpirtin. Për i bashkëshorti, po ka vdek, sot kohën, që 6 vite. A i frak. Shumë, shumë, ka ndryshu. Ndryshon me bashkëshortin, ndrysho pa ta. Kam shumë kujtime të mira me ta, se kom pas bashkëshort, po i kom pas shak. E kur e ki burin shak, e ki gjitha. I kom kalu, do me thonë, 37 vite bashkë, e janë kujtime që nuk mund është me i harru. Kujtimi i mirë nuk vdes kur, a edhe nëse ka vdek, po kujtimet e ato nuk vdesin. Përngjajnë, edhe vajzat edhe djali, përngjajnë shumë, si baba vetë janë. Jo, në Pej. Në Pej. Po. A ndërkohë me çka merreni, a punoni? Jo, asgjë, amvise. Amvise, si gjithë, Po, si gjithë po, gratë. po. Po, ajo është punë. A ndërkohë, a ke marrë ndonjëherë kompliment për burrit? Po, normal, Cilat komplimente ma shumë, ma shpesh e merr për burrit? të dua, Po. Sa keq shumë vjen. Po, normal. Gjysma e jetës nuk është. Jo, Dio. nuk është. Sa Ajo kohë që ka vdek? punë që 6 vite. Nuk Qeni është. sëmur? Po, po. A i frak, Është kjo humbje që e ke përjetuar rënd. Normal, se se ka më të rëndë se me hu bashkëshortin. Shokun e jetës. Shokun e jetës, ashtu është. Sa ka ndryshuar jeta pas ikjes Shumë. bashkëshortit? Shumë, shumë, ka ndryshu. Ndryshon me bashkëshortin, ndrysho pa ta. Ai shtylla i shtëpisë. Nuk është si me bashkëshort, si pa bashkëshortin. Pra vdekjes, sa e mëtu me qëndro afër. Shumë, se pa prit ma se ndru jetë. Të shumë punë edhe Sa vdek. kuptove këtë lajmi? Vështirë, vështirë, vështirë. Tha e papritur diçka. Si e kuptove këtë lajmin kur e more? Më lajmërun se e dërguan në spital, kur shku në spital vetëm ka ndru jetë. Në rëndë. Ju keni fëmijë? Po, po. Sa fëmijë keni? 5. Gjatë. Sa të vështirë vet bab, vet nënë të jesh. Vështirë shumë, po me ndihmën e Zotit po i përballoj shetanet. Fëmijën i kam të mirë, djalin, edhe vazhdon jeta. A mundohesh rrugën e ti, ato çka ti kalon, si do si mision bashkëshorti yt, mi realizu për. Po, normal, gjithë jetën. Derisa kam jetën, shkojnë. Qysh jam shku me ta dhe vazhdoj ashtu. Sa kujtime sot i runi për bashkëshortin tonë? E ruj, kujtimet ka shumë, po s'po di cilën me cek. Ka kujtime shumë. Nuk po di, jam pak. Kam shumë dëshira, kam shumë kujtime të mira me ta, se kom pas bashkëshort, po i kom pas shak. E kur e ki burin shak, e ki gjithat. Lumturinë e krejt botës, kur e ki razi me bashkëshortin, e ki shak, jo burr, po shak të jetës, atëherë e ki kujtime shumë të mira. Thonë se dy shpirta të mirë nuk këtë botë nuk kanë jetë gjatë. Kështu kom dëgju. Aty vetëm ka ai qenë nel dashur që shumë. ka shkru, kjo jem do shumë. Nuk ja kena prish njoni tjetrit. Kem pas razi njoni me tjetrin. Ai që ka thonë, kom thonë po. Nëse kom thonë diçka, ai ka thonë po. Edhe Po tha ku marr komplimente shumë, po ti ai ke dhënë komplimente. Normal. Po, po, si jo, kur të i thot, ai ta shprejnë, atëherë normal se dush me ja shprej edhe ti dashnin. Boll një buzëqeshje, një përqafim, një diçka aty atëherë. Po. Po në ëndër e takon shpesh? Po na? Në ëndër e takon? Po, po. Sa çmallësh kur e sheh në ëndër? Normal, normal, normal. Se kishe dashur ato kujtime miru gjithmonë për bashkëshortin. Si kishe asnjëherë si kishe fshi. Ka shumë që s'mundesh me fshi, se i kom kalu, do me thonë, 37 vite bashkë, e janë kujtime që nuk mundesh me i harru. Janë do shumë, kur kom qenë mas parë, kur kom lind vajzën e parë, ai kujtime konë i paharrushëm. Tani djali mas 4 vajzave, kur ma falë, o kon gëzimi i paharrushëm. Edhe janë do kujtime që nuk harrohen. A një djali keni për Zot? Po, po. A sa i ngjan i bonaj bashkëshortit ndjer? Shumë, shumë i përngjajnë, edhe vajzat edhe djali, përngjajnë shumë, si baba vetë janë. Me tanat janë, me sillje, me gjeste, me tanat janë. Jam krenar që i përngjajnë babajt tyre. Ama, jeta. Sa e që malë kur i shini? Shumë, do me thonë që 7 vite ka vdek, po një sjellje këtina dhe që është prek, shkon, shkon të ta, ta ai, dhe që është, jo ndo momenta që që s'harron, normal. Kjo është jeta. Normal. Janë jetë paprit të sjell dikun. Po, ta është, ta është. Po të një mesazh gjithë ato, ato, ato ka që kanë humbur ma të dashur si ju që keni humbur, një mesazh, një këshill që ndoshta për jetë do t'i duhet. Do me thonë kujtimi i mirë nuk vdes kurrë, edhe nëse ka vdek, po kujtimet e, ato nuk vdesin kurrë. Nuk vdesin kurrë. Po, jeta e ka kështu. Do e me konë të fort, me konë, i kem fëmin, do të me konë të fort, që është prej Zotit mirë se ardhë. Dhe jeta vazhdon. Të rroni t'i kujtoni, qofshin të kaluara. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë për kohën. Kalofshit mirë.